Qa në pakat që mjetë vëtë që pëninë u jonë? Që më në hevra është kupa. Allora këndu... A? Të da që më pasigjinë, këtë këtë pasigjinë këtë më fatë vëmërë. E këtë pasigjinë më më rëkinë. Vedi të mama, në me gjithë këtë në porku. Je po më maritu, e këtë që më prekërën të legjendë. Dhe për të hara arvina. E ma, për të me parë. Për të parë. Për të parë. Në më nash tu. O, vidë flangu ka, kënë era shketë hërë për e në gjuvenot. Ma e shtatë shketë për e kësi maritatu ti të va. A flangu, në gjakë, të edhe, kënë më një. Ja, të mesë të vënatë. Veramente. O, vishtu mo kë koloritu kja. Hai visto? Kënë gjë pur koloritu. Kënë nërë nërë për la rafnja. Paolo. Ai spaghetti su buon tavolo, per poi muore, ti puoi informarci. Sì, aspetta, come ci andava il nostro signore, ma te lo dico come te lo dico. Tutto fa la pasta in un nuovo formato. Sì, certo. Ma sembrava da niente. Ti sembrava? E ti sembrava male allora. Come puoi informarci? No, vedi non c'è la gente, dove ti è scemo. Allora, se la taglia tu, sì. Va a mangiare e poi contesto tu. Bravo. Hai ma la taglia faccia a forza, giusto? Taglia la faccia come a voi. Come on, I'm gonna tell you. What's that? I'm gonna tell you. I'm gonna tell you. I'm gonna tell you.